nuk kam punë as me shpinëris, as me lësëin, as me pësën dhe masin. Fushata ime të tjetë dhe në derë, takimit gjithë popin të vrat. Unë kam dalë nga partia, nga gjithë kërësej për të shës dhe kam marrë me atime gjithë të partijë demokratike. Pëse kem njeri u duhet që gjithë të partijë demokratike duan një fëmërisit. Bashke nuk me atë fare, më të tishë bëjnë tendra dhe nuk janë në pranë komunitetë. Pëse të jem 9 ditë, 24 orë, 24, pranë gjithë të vratë. Përveç se dhe jetë arsimin. Arsimin dhe përdishuar gjithë shkollat. Me projekte që besoj të besoj dhe në ditë të vazhdim do të nxjerrim, besoj me projekte që do të përngrohim, për gjithë do merrem për investimet në shkolla, për mësues, për ambientet, për fusha sporti, për gjitha do jem, besoj njeriu më i duhur që do të bëj për diplomën dhe diplomën. Kandidati i Partisë Demokratike jam unë. Pse e them këtë? Unë jam në këtë garë me votën e antarëve të Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike është antarësia, nuk është as vula, as sigla, as unë sot që flasim, kam tre çështje gjyqësore të hapura me Këshillin e Qarkut, për shkak të vendimmarrjeve të padrejta, uljeve ndetyr, vretjeve, kam dy vendime të komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil në favorin tim, cilat nuk respektohen nga Këshilli i Qarkut, pra nuk është se më kanë kursyer. Dua të përmend se para një jave më shkarkuan edhe bashkëshorten nga me gjithë se kishin një përvojë 22 vjeçare në drejtësi dhe sot morën një vendim shkarkimi. Mendoni se është bërë politikisht? Jo vetëm mendoj, por jam i sigurt që politika është arsyeja. Më 25 prill unë kam qenë kryetari i KZZ-s në Dibër. Demokratët dhe qytetarët e Dibrës, jo vetëm demokratët, por edhe ato pa parti, u bën gjithë bashk dhe kërkuan ndryshimin. Faktikisht për Dibrën erdhi ndryshimi. Pavarësisht se ne u menaxhuam keq, ne morëm këtu 2200 vota plus në krahasim me kundërshtarin, ama përfaqësohemi në parlament me një deputet, ndërkohë që Mati me 1000 vota minus përfaqësohet me 2 deputet. Unë mendoj se përsëri do të japim këtë rezultat dhe ajo që ju përmendet nuk është arsye që ne të na heqi votat. Besoj që do ja dalim edhe me 6 mars, siç ja dolëm me 25 prill.